Ka ca ndodh me ardhë najkush edhe me lyp diçka që s'munësh. Se po kesh me thënë? A që së bojmë na, po do me thonë. Po de? Po ndodh para shtunën ke një rast. Shtunën një rast. Po unë jo, s'ke shtunë, po të punëtorët edhe rasti është e parë se që ka të zgudzo edhe me bo jau prishi, se ka ndodhë jau kam prish, edhe doj ka një klient, a bili shkon Zvicrane, e doj ka dredhen si e pa prishme, ashtu që ka më lohne, që ashtu të ka qërelin. Edhe i thash atëherë folën me shqiptarë, se ai insistoi ka veç qështu. Thash jo na vje keq se bëjmë, tha po na po dojmë, thash ti e dën, pe di që e dën. Po na nuk e bëjmë, thash qenë këqyr të na çka bëjmë, thash garant e dini ku keni ardhur, se e dishin shumë mirë. Shqiptarët Zvicrës, a? Jo, e Zvicrane ke ajo që doj ka qa dredhën e paprisht. Thash na dredh nuk e bëjmë, thash tu që se bëjmë. Ato sa ne çka nis na pëlqejmë nuk i bëjmë. Edhe me Thjesht nuk e bën, dhe s'më pëlqen mu, s'më me bë. Edhe stafi s'guxojnë me bo sa në shka nis na pëlqejnë. Frizura që s'bohen, do kashurrela, do fije, do sene. Nuk i bojna, se kena qef na tash menoj se e kena kriju pak si imazh, imazhin tonë edhe nuk mujna me dal prej vetes me bo shka don dikush. Na bojmë ata shka na dim edhe bojmë mas miri, që ata bojmë. Edhe menoj nëse na bojmë që ata shka na bojmë mas miri, edhe klienti është shumë i knaqëm. Se klienti ja dul shumë i knaqëm. Po normal. Se ajo don ka dredhen e qashtu, pa e se Çfarë dredhë është ajo që Ajo nuk di as vetë s'më pëlqen hiç, unë shpesh bile bëj e garë për do sene ju ka din, tham do të më qind bërë, do të më marr masa mi burgos. Mi burgos. Ku isha do lloj frizura, tham do aty veç do të me ndëshkime më shku se s'ma bën as mi pa do sene. S'di qysh din është e zëshme plus mu bo, a din? Po. Unë as nëntoj, po a din sa shumë hekin e muni, kur është shumë thjesht mi bo diçka shumë të lehtë edhe pa hek. Çfarë kërkesa të çuditshme ke marrë për ndaj klientët? Cilla ka Ja, s'ka më në kërkesa të çuditshme edhe ato kërkesa të çuditshme se mujnë më konë kur vinë tone klientët dyqysha ato që bëj shka du, apet më lojnë më bëj shka du vetë. Po më besojnë, po thojnë bëj shka dush. Edhe ato kliente që janë shumë se i ka biciklete, ka luftu 2 vjetë u morë me fustana, me sene, me krejt, kur vjen atë ditë tonë është shumë e lodhme, edhe veç don me pi diçka dhe s'don as me fustan, kalon shumë lehtë. Edhe plus arë prova. Po në qa dush? Po ka ardhë me bicikletë, ka bo dhe provë, po pa ki bo qysh me bo kështu, kur vjen atë ditë është veç don me kry, thot ta kryet nesër, a dal. So lodh. Kush i ka flokt më të shnosha pi estradës, pi femrave kështu? Po tash, ka shumë na flokë shqiptarët i kanë flokë të mira, në përgjithësi kem flokë të trasha të mira, po një ndër to që i ka shumë të mira dhe trasha, që ku kem rastin Yllka, më i më thonë se është një ndër flokë më të mirë që i ka dhe ka shumë flokë. E çka ju bën sa herë vërcanin I ka shumë trash. Po dhe ka shumë flokë, i ka shumë trasha edhe i rritën shumë, ekstra, më njërë që rritën mas shumë të flokë. Që të ngjyrën e fundit ku e ke bo, Yllka? Unë bashkëpunoj me, po mendoj edhe për ngjyrë edhe për kështu, Kaci është gjithmonë ai që jep finalen, që gjithmonë edhe ku të kam me shku dikun tjetër, mi bo e pys Kacin. Së është në këtë industri njeri ma jo gjeloz në botë. Do më thonë, këti nuk i intereson kush i ka bo, veç diçka që i pëlqen, thot, te për mirë. Nuk e kom një asnjëherë tu fol keq për konkurentat e vetë. As për ndaj njeri, kështu, as unë s'kom një që fol. As dhe një herë. Një omzën e kom shumë për zemër, me një omzën bashkëpunoj për ngjyrë, për grim, edhe sot, do më thonë, një omzë është kujdes për mu, po Kaci, sa të më shet, do më thonë, e bën atë finalin, pa i rahatu ky që mendon që në mas miri është e pamundshme.